Edhe bimë dhe vesh pak se çta shkoj im shoj derës aty po të kalzoj. Im shoj derës. Edhe çepat bërtas. Pasha zotin im shon derës viç e shëça gjon. Hajt më shoj. Del bile në balkon një herë. Hajt hiçi për dhe vesh pak. O nuk po duam re o ahmak, atë merr vesh kryt. Me gjithë mu që lyp që e vijon e këto me serenada me sene. Hajt hop syt mos i. Hajt hop hop vet hop. Hop hop bash hop. Hajmon. Hajt. Mu po mfu. Po, nale telefonin, nale telefonin sa.